Faleminderit që jeni rikthyer në këtë pjesë të dytë të programit nderuar televizikues. Është momenti për të u lidhur tani me kolegun ton, Dritor Ramadani. Ai do të ketë në intervistë Besim Aliu nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Dhe ju e dini që çdo të hanë ne jemi më në saktësi me motin për të hanën dhe për gjitha ditët e javës deri hanën tjetër. Një javë të rëmbullaksuar sigurisht me parashikime të sakta nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Po shkojmë një herë atje edhe shohim se çka kanë për na thënë edhe Dritoni edhe Besimi për motin. Mirëmëngjes, Dritor, përshëndetje nga studio. Mirëmëngjes, përshëndetje edhe nga ne, nga stacioni meteorologjik në Ferizaj dhe si zakonisht të hënave nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, gjithsesi nga meteorologu Besim Aliu, marrim informacionet e para asaj përket parashikimit të motit. Atë që mund të them është se për momentin temperaturat Besim janë në minus apo kemi? Po, të thotë si pas meteorologët, në mëngjes kemi minus 4, mi po se qarë motin apet, dhe të na thotë vetë Besimi, Besim, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi për ju dhe shikuesit që po na përcjellin. Atë qarë motin apet, tham minus 4 temperatura momentale. Po, kjo është dhe java fundit e sinës e vjeshtës dhe vazhdan motit të jetë i ftoft, mëngjeset e jetë të ftofta. Kjo si rezultat i masave të arit të ardhën nga pjesa veriore e kontinentit, gjë që do t'jem të qëndrushme gjatë gjithë javës, nuk e përjashtuar ditën e premte, ku parashiet kemi vranësira pak sa më të dendorat të cilat vende vende mund të shëshërën edhe me reqe shiu. Riga të dopta shiu. Kryesisht do të jetë një javë të qetë me temperaturat minimale nga minus 4, minus 5 në mëngjes, kurse gjatë ditës nga 4 deri në 12 gradë Celsius. Do të thotë kjo do të jenë këto do të jenë vlera termike të kësaj jave. Pastaj shtypja atmosferike është mbi vlerat e normale, diku për 23 milibar, është mbi vlerat e normale, janë këto do të thotë masa të fuqishme anticiklonike të ardha nga pjesa veriore e kontinentit dhe do të jenë pra të qëndrueshme gjatë gjithë javës. Do të kemi erë kryesisht nga veri perëndimi dhe jug perëndimi më pak, shpejtësia së cilës mund të arrijë nga 1 deri në 6 metra në sekond. Mëngjeset kryesisht do të jenë me ngrica dhe me mjegull, kurse gjatë ditës do të kemi vlera pozitive të temperaturave. Shtypja thash është e lartë, lagështia relative orit është 89%, për momentin në mëngjes merret është 98%, dhe dukshminë horizontale kemi më pak se 10 km, vend e vend e kemi edhe me 2 apo 1 km, sidomos në viset e larta dhe në për Lugina. Një cilësi të dopt të orit e kemi për shkak të këtyre masave të orit të cilat janë pasive, themi këto kushtet meteorologjike janë pasive, sepse nuk kemi erë dhe shtypja atmosferike dhe lagështia orit është e lartë, gjë që mundëson që të kemi një ajër të cilësisë së dopt pothuajse në gjithë territorin e vendit. Pse nëse na shikojnë televizikuesit të shohin bardhësi, por në fakt nuk është bardhë? Po, kjo është brym, sepse temperatura 5 cm mbi nivel të tokës është minus 7.5 grade e regjistruar sot në ora 7, dhe kjo brym do të vazhdoj kryesisht në orët e para të ditës, pastaj kur kalëm në vlerat pozitive, sigurisht se kjo do të zhduket, janë fenomene, apo themi dukuri meteorologjike të cilat shfaqen si rezultati temperaturave negative në shtresat e para të tokës. Rajoni? Po, rajoni do të ketë temperatura më të larta, në Maqedoni dikon 15-16 gradë Celsius, në Shqipëri minus 7 do të jetë në qytetin e Bajramsurit, kurse temperatura më e lartë do të jetë 18 gradë në qytetin e Elbasanit. Pastaj në Malzi temperatura do të jenë afërsisht të ngjashme, minimale dikon minus 7 sikurse në Shqipëri, kurse maksimale 15 apo dikon 16 gradë Celsius. Sen falenderoj shumë për gjitha këto informacione që po i sjellni rreth parashikimit të motit për programin e mëngjesit të Radio Televizioni Publik të Kosovës. Faleminderit juve, punë bërë. Pra ky ishte parashikimi i motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, gjithsesi nga stacioni meteorologjik këtu në Ferizaj. Studio? Dëgjon? Po besoj po më dëgjon mirë apo jo? Po, po. Ok, shumë mirë. E di që nuk e di nëse keni pyetje për shembull për kryetarin e komunës. Jo, për tjetër po e kemi në studio. Po, mande të ta bo këtë pytje, dita që qasin e keni të le të kryetari, dhe po po të një pytje, shkon të roken dhe dhe merë përgjigje, na? Drejt, të nati, drejt për drejt. Po, nëse keni një pytje që menon që ju interesanë dhe qytetarëve të Ferizajt, e ke rastin këtu, e kemi kryetari në studio. Po, atërë, po besoj që ndoshta
A ju që jeni më larg nga Theriza i do të keni interesimin për parmi, po ndoshta për gjithë qytetarët, sepse flite që do të ketë edhe një ulje të tatimit, ndoshta ta dinë qytetarë se cilë është ajo ulje e tatimit, por edhe do thotë ky vit i ri na pret me risi të reja, apo do të kemi për thuajse të njëjtën situatë që kemi pasur. Okay, mirë. E regjistruam pyetjen dritën edhe do t'ja bëjmë kryetarit vetëm pas. Pyetje nga publiku, po e marrim këtë. Sepse ndoshta uzura pak në befasi, sepse nuk e dija që do të bëja pyetje për kryetarin, se për ndryshe e di që ju në studio do të bëni të gjitha pyetjet që janë në interes të përgjithshëm, por edhe të Ferizës. Pyetje mundet më pas. Kërkon urgjentisht përmirësimin e kushteve atë për institutin. Atë kur kemi kryetarin e Lipionit të kemi besimin. E marrim pyetjen për besimin. Po, gjithsesi. Faleminderit. Mirë, hajde, drejton, mirëpafshim, shihemi të falem.